Përshëndetje dhe mirë se erdhët në program. Maqedonia e Veriut dy fundjava me radhë kaloi izolim të plot, madje ky i fundit, siç e dimë të gjithë, ishte 85 orë. E pas fokusit tek masat e mbrojtjes, të gjithë tani pyesin se deri kur do të jetojmë me këto masa dhe mbi të gjitha shtrohen pyetjet se a do duhet të besojmë atyre dhe a do duhet të ndiqen. Karantina dhe koronavirusi po hape edhe diskutime edhe për çështjet e besimit. Ishim në javët me festa të rëndësishme fetare të krishtera, por do të filloj edhe muaj i Ramazanit. Por, a mundet shkenca të veproj paralelisht me besimin? Në Shqipëri vlerësohet se këto festa fetare kanë qenë më shkencëtoret se çdo herë tjetër, sepse krerët fetar u janë bindur thirrjeve të mjekëve për distanca fizike apo dhe masat e tjera. Do të sjellim një lidhje me Genti Krujën të Këshillit Ndërfetar të Shqipërisë. Ai është edhe profesor universitar. Do të flasim me të edhe për atë se si duhet të sillen besimtarët musliman në kohën e pandemisë dhe gjatë muajit të Ramazanit. Por, shkencëtarët vetë çfarë thonë në kohën kur lëkundet besimin ndaj masave dhe lindin teoritë konspirative. Bashkim Ziberi është profesor nga Universitetit e Tovës që ka marrë pjesë në kërkime shkencore të rëndësishme sidomos për metodat për të luftuar kancerin dhe ai do të shpjegoj pse është vështirë të kuptohen faktet shkencore. Dhe krejt në fund si duhet reaguar në kushtet të jashtëzakonshme. Psikologja Vala Adili do të shpjegoj ciklet e pranimit të situatës re që ka krijuar pandemia me përditshmërinë tonë. A do të shpërthejmë apo gjithashtu do të vazhdojmë të jemi të dëgjueshëm ndaj kërkesave për izolim, distancë dhe kujdes. Për këto dhe më shumë do të flasim sot në program dhe do të fillojmë me Genti Krujën nga Tirana. Faleminderit për këtë lidhje, zoti Kruja. Faleminderit dhe ju për ftesën. Ju jeni në Tiranë, fillimisht dua të pyesja se masat si zbatohen atje, cila është atmosfera në Shqipëri? Masat, faktikisht Shqipëria, si që dini, është një nga vendet e para që mori masa drastike që me hapjen e virusit dhe me dy rastet e para që pati natën e 8 marsit. Që Shqipëria është pothuajse për një muaj të gjysëm në izolim të plot, por duke qenë se kur baje e përhapjes i virusit ka pasur një qëndrueshmëri në javët e fundit, të javë kanë filluar edhe lehtësimi i masave dhe hapja e disa bizneseve të vogla ku qytetarët mund të kryjnë edhe nevojat e tyre. Sigurisht mu për këtë arsye kjo është prezidence edhe për këtu në Maqedoninë e Veriut se do të filloj lehtësimi. Sigurisht që ne kemi rënë dakord për një set pyetjesh, por fillimisht dua të pyes zoti Kruja të shpjegojmë për publikun këtu se çdo me thënë, ose çfarë institucioni është këshilli ndërfetar në Shqipëri. Kjo është e rëndësishme sepse na shikon edhe një publik që nuk i di këto detaje. Po, Këshilli Ndërfetar i Shqipërisë është themeluar në 2007, para 13 vitesh, nga komunitetet tradicionale, fetare të Shqipërisë, dhe tani përbëhet nga 5 komunitete fetare, komuniteti musliman i Shqipërisë, Kisha Katolike e Shqipërisë, Kisha Ortodokse e Shqipërisë, komuniteti Bektashian dhe Vëllazëria Ungjillore, të cilët bashkëndojnë këtë institucion i themeluar në gjykatë dhe me një rotacion si pas statujtë të ti, ku se cili kryetar i komunitetit për një vit ka kreu në e këshillë nërfetar. Vitin e kaluar ishte kreu kishës ortodokse, kreu këshillë nërfetar, këte vit është kreu kishës katolike, Monsignor Frendo, dhe kështu më radhë se cili kryetar i komunitetit fetar në Shqipëri me rotacion për një viti ka kreu në edhe të këshillë nërfetar Shqipërisë. Faleminderit për këtë shpjegim, prandaj dhe në fakt do donim ta bëjmë këtë bashkëbisedim, sepse janë javë me përplot festa, sigurisht Pashkët Katolike, Ortodokse, tani do të filloj dhe muaj i Ramazanit. Shqipëria ndërkohë po vlerësohet se si ka reaguar pikërisht komuniteti fetar në këtë situatë. Çfarë mund të thoni për këtë, kë është vlerësuar Shqipëria komunitetet fetare në përgjithësi, që ka reaguar pozitivisht ndaj i thirjeve për masa me pandemin? Po, është vërtet komunitetet fetare në Shqipëri në këtë situatë pas zakont, në këto 30 vjetë liri besimi pas komunizmit,
Kanë qenë të parat që kanë marrë masa duke mbyllur përkohësisht objektet e kultit për falje dhe lutje masive, një gjë kjo e dhimbshme për komunitetin e besimtarve, sepse përkonte edhe me Pashkën dhe tani me Ramazanin, por e arsyeshme dhe e bazuar dhe fetarisht në mbrojtje të shëndetit dhe jetës së besimtarëve, por edhe mbar qytetarëve. Profeti Muhammed ka një hadith, një thënie të tij, ku thotë që në një vend ku ka ra një epidemi, as mos shkoni dhe as mos dilni prej atij vendi, duke parandaluar kështu edhe për hapjen e saj. Këshilli ndërfetar i Shqipërisë, aktualisht në bashkëpunim dhe me institucione zyrtare shtetërore dhe organizata ndërkombëtare, ka ndërmarrë disa nisma, të cilat konsistojnë në ndihmë humanitare për familjet në nevojë, sidomos ata me të moshuar dhe jetim, familjen në nevojë të zonës së Tërmetit, si dhe mjete spitalore në frontin e parë të luftës kundër virusit, gjë për cilën jemi në kontakt edhe me Ministrinë e Shëndetësisë. Ndërkohë të gjitha komunitetet fetare janë aktive edhe në shpërndarjen e mira pakove të ndihmës humanitare. Një sër hapash pra, që është te e rëndësishme që njerëzit të funksionojnë sa më normalisht në këto kushte. Dua edhe një detaj këtu, zoti Kruaja, se u vlerësua se janë festat më fetare, ose festat fetare më shkencore në fakt. Dua t'i bëj këtu një pyetje direkt, se ju jeni edhe profesor universitar, pra shkenca nuk duhet parë larg fes, apo jo? Jo, faktikisht Einsteini thuhet që ka një thënie të tij që shkenca pa fe është e qalë. Dhe feja pa shkencë është e vergër. Ne besojmë dhe mendojmë si besimtar, por edhe për te i saj, që Zoti e ka krijuar çdo gjë në shërbim të krijesës së tij më të përsosur njeriu. Pra çdo gjë që farë kemi ne në natyrë është në shërbim të njeriu. Zoti është krijuesi i çdo gjëje dhe patjetër e nxit edhe njeriu drejt dijes. Në Kur'an siç e dim fjala parë është lexo. Pra hulumtohu dhe thellohu në dije, sepse tek dija është burimi i mirëqenies sociale. Komunitetet fetare i kanë këshilluar vazhdimisht besimtarët e vetë që të përmbahen rregullat e vendosur nga organizata botërore e shëndetësisë dhe qeveria shqiptare, të cilat janë në dobi të rujtjes nga përhapja e virusit të COVID-19. Në një thënie tjetër profetike thuhet se çdo smundje ka ilaçin e vet, kështu që feja inkurajon shkencën drejt progresit për të zbuluar edhe ilaçin apo vaksinën e këtij virusi. Zoti Krua, e tham në fillim, ju jeni nga Këshilli Ndërfetar i Shqipërisë, por backgroundi juaj, pra më herët, ju keni qenë edhe pjesë e komunitetit musliman të Shqipërisë, dhe pikërisht këtu, me që kaluan festat kryesore të krishtera, por do të hyjmë në muajin e Ramazanit, në muajin e shenjtë të Ramazanit, si duhet reaguar, si duhen reaguar besimtarët në kushtet të tila, besimtarët musliman? Si që dim gjithë, muaji i Ramazanit është muaji i agjërimit, një adhurim ky individual i cili nuk preket drejt për drejt nga masat e marra për hapjen e këtij virusi, por në këtë Ramazan ndoshta do të mungojnë iftaret masive, një traditë kjo e mbar muslimane, po edhe në treva tona shqiptare, tradita e iftareve familjare me të ftuar, me miq, me të afërm. Do të mungojnë faljet e teravive, një traditë dhe kjo e falje masive pas iftarit në xhamia tona, dhe kjo e bën pak më ndryshe këtë Ramazan, por në kompensim të kësaj, komuniteti musliman i Shqipërisë ka ndërmarrë dy nisma të rëndësishme, si që është ajo humanitare për shpërndarjen e pakove të ndihmave për familjet jo vetëm besimtare në nevojë, po dhe të mbarë shoqërisë, por gjithashtu edhe për ndërtimin e disa shtëpive të rënuara gjatë kohës së tërmetit, një nisme e markë më një herë edhe pas tërmetit të nëntorit të vitit kaluar. Zoti Kruaja, a do të jetë vështirë të zbatohen këto masa? Pra si do të reagojë komuniteti musliman në këtë periudhë jo tipike, pra kur rritet do duhet të kryen jashtë xhamive? Normalisht që është një situatë pazakont në këto tre dekada, por të mos harrojmë se familjarët tanë gjatë kohës komunizmit kanë agjëruar në shqetësi, në kushte dhune psikologjike dhe përsekutimi. Kështu që kjo periudhë pranohet edhe si një kohë sprove, por edhe reflektimi. Ne kemi thënë më parë se gjithë secili prej nesh, besimtari dhe ateisti, qytetari i thjeshtë e politika, duhet të bëjë një reflektim se
se çfarë mund të bëjmë më mirë me veten tonë, familjen tonë dhe vendin tonë. Gjithsesi ka nevojë për përmirësim dhe ky përmirësim do të sjellë patjetër ndryshimin në shoqëri, sepse ne kemi nevojë ta ndalim pak atë turavrapin drejt punëve që s'na mbrojnë kurrë, të qetësohemi dhe të bëjmë punët më mirë, të mendojmë më shumë edhe për tjetrin, të mos jemi kaq të pangopur dhe egoist, ta duam më shumë natyrën dhe burimet e saj që vijnë nga Zoti dhe i kemi kesh përdorë gjatë gjithë këtyre viteve, dhe të jemi më pak shpërdorues dhe më afër nevojtarëve. Është një kohë më shumë lutje ndaj Zotit për ta tekaluar edhe këtë sfidë apo sprovë të njerëzimit të mbar botës. Një kohë reflektimi, në bazë mund të themi, në këto tonë, sigurisht ju tha që do të ndërmerni edhe një sër aktivitete humanitare, por si mendoni do të shkoj muaj Ramazanit, pas ti do të vi Bajrami, tani kemi pak masa lehtësuse, do të prisni që rikthimi në normalitet të jetë shumë më i shpejt, apo me gjitha ato do të zbatohen masat? Mendoj se ky Ramazan do të jetë më i bukur për familjet dhe fëmijët. Përveçën se do të jenë së bashku për gjatë gjithë ditës, përveç atyre që kanë filluar punën dhe janë në kushte të normalizimit të jetës së tyre të përditshme. Por zakonisht kjo pjesë e familjes gjatë Ramazanit është neglizhuar vitet e kaluar, duke qenë se janë burrat dhe krye familjarët kryesisht që marrin më shumë ftesa për iftarën në Ramazan, dhe familjet e tyre, fëmijët, bashortet presin një natë iftari me gjithë pjesëtarët e familjes. Ndoshta ky vit do të jetë më i lumtur, më i gëzueshëm për familjet që do të jenë të bashkuara në sofrën e iftarit të një familje bërtham që ka secili në shtëpinë e tij. Nërsa për sa i përket Bajramit, ndoshta është hera të flasim që tani se ka më shumë se një muaj deri në kohën e Bajramit, deri tani në diënin time nuk ka një masë të marrë për çështjen e faljes së Bajramit, por shtetet e tjera siç është Arabia Saudite ku janë vendet e shenjta, Çabia në Mekë dhe Xhamia e Profetit në Medinë, tashmë ata kanë marrë mendimin e tyre për mos faljen e Bajramit dhe të teravive gjatë këtij muaji të shenjtë. Por këto sfida, siç tha dhe ju, dhe këto sprova, zoti Kruaja, a afrojnë njerëzit më shumë tek besimi? Si duhet ta shohim? Njeriu në fakt është një qenie e tillë, e cila sa herë që ndodhet në vështirësi, e ndjen më shumë nevojë një preje shpirtërore, një qetësie e cila kush më mirë se sa besimi mund ta afrojë këtë preje shpirtërore. Dhe kuptohet edhe në këtë situatë të kësaj epidemie apo pandemie mbar botërore, njerëzit ndjen më afër besimit, duke shpresuar që Zoti si krijuesi i çdo gjë dhe i gjithë fuqishmi, i plot fuqishmi, do ta largojë edhe këtë sprovë nga njerëzimi dhe njerëzimi do të dalë ndoshta me mësime të reja, duke i vënë theksin më shumë në investime tek shëndeti, e cila është faktikisht është dhurata më e madhe që Zoti ka dhënë njeriu, shëndeti dhe jeta, për cilat këto janë më shumë kompetente organet zyrtare dhe shtetërore, duhet të investojnë më shumë politika në spitale dhe në shëndetësi, po ashtu dhe organizat në kombëtar shëndetësor, duhet të punojnë më shumë për shëndetin dhe mbarvajtjen e shëndetit për mbar njerëzimin. Pa diskutim, me këto thirrje paka shumë do të mbyllim këtë bisedë, zoti Kruaja, por paralelisht me këto do të duhet investuar shumë edhe tek arsimi dhe arsimimi i njerëzve, se siç po shohim, teknologjia po përhap dhe informacione të cilat nuk janë të vërteta, por të cilat pastaj ndikojnë në hutimin e njerëzve. Ma merr mendja që pajtoni edhe me këtë. Arsimi dhe edukimi është kryesor në zhvillimin e një shoqërie dhe në trashëgiminë e dijes tek brezat e ri, brezat e arshëm. Sigurisht se ju përveç posteve që i tha më herët, jeni dhe profesor universitar dhe kjo pa diskutim që ka peshën e vet. Zoti Kruaja, ju faleminderit shumë për këtë lidhje nga Tirana, që na dhat pasqyrën e asaj çfarë ndodh atje, por edhe mesazhet që i përcollët. Faleminderit dhe juve dhe ju uroj të gjithë popullit të Maqedonisë që dali sa më parë në normalitet.
Faleminderit, pra ishte Genti Kruja nga Këshilli Ndërfetar i Shqipërisë. Këtu do të bëjmë një shkëputje, por do të lidhemi në pjesë të tjera të programit me Bashkim Ziberin. Edhe ai është profesor universitar, por është shkencëtar. Do të çmitizoj disa mite që dalin në rrjetet sociale apo edhe në internet për të pavërtetat që ka të bëjë me situatën ku jemi me pandeminë. Gjithashtu do të lidhemi edhe me Vala Adilin, ajo është psikoterapiste, psikologe, do të flasim me të për një dimension më të brendshëm të njerëzit, frikrat që i ka dhe si ndikojnë të gjitha këto në këtë situatë. Por pas pak, na ndiqni. Jemi rikthyer në program, Bashkim Ziberi është profesor nga Universiteti i Tetovës, që ka marrë pjesë në kërkime shkencore të rëndësishme ndërkombëtare në universitete të rëndësishme globale, sidomos për metodat për të luftuar kancerin, e kemi në lidhje tashmë. Përshëndetje, profesor. Përshëndetje, Nazim. Shof që përveç librave keni dhe atë bluzën e Harvardit që tregon që keni qenë pjesë pikërisht këtij universiteti shumë të rëndësishëm ndërkombëtar, por fillimisht nuk jeni në Harvard, jeni në Tetova, po. Po, jam në fshatin e lindjes të në Tetov. Do t'ju pyes fillimisht për këtë pjesë, si kalojnë masat atje, a zbatohen vet juve, si zbatoni masat? Mirë, në zinë përshëndes njëherë, faleminderit për ftesën. Unë në Harvardit e dini si është në Harvardit, thonë një herë Harvard, gjë herë Harvard. Po, dhe të pyes edhe për këtë pjesë, pa diskutim, por fillimisht të shojmë që edhe ju adaptoheni në masat e detyruar atashmë. Të jemi real, dhe më thonë, neve mundohemi në maksimum të respektojmë masat të cilat në sugjerohen dhe në t'i themi kështu edhe në urdhërohen nga qeveria, sepse në një farë formë duhet edhe me rekomandu edhe me urdhëru. Po për fat keq shoh dhe më thonë që në popullat ka shumë tash e theme dhe shumë mendimet të ndryshme dhe për fat keq dhe më thonë një pjesë e popullatës edhe nuk i respekton këto masat të cilat i rekomandon qeveria. Profesor, do të diskutojmë pikërisht për këtë pjesë, por ta shpjegojmë fushën e ekspertizës tuaj, fushën e veprimit tuaj, që ta di dhe opinioni që ndoshta nuk ju ka parë më herët, se çfarë kërkime është bëni, cili është backgroundi juaj? Po, unë realisht jam, të themi kështu, në tërsi, në përgjithsi jam i fushës e fizikës, për ndryshe specializuar në fushën e nanoteknologjisë, gjithsesi nanostrukturimit të sipërfaqe dhe të materialeve të ndryshme, pra në pjesën e shkencës e materialeve në nanoteknologji. Për ndryshe, studimet bazi kam baruar në Shqipëri, master, PhD në Universitetet Leipzig në Gjermani, ku edhe kam punuar për 11 vite atje në jam marrë me punë kërkimore shkencore. Pastaj jam ndër ato travot që më shumë se një dekadë i kanë kaluar jashtë dhe pastaj janë kthyer në vendlindje në atë formën e brain gainit. Dhe vitin e kaluar për një vit kemi qëndruar në Universitetet të Harvardit, në fakultetin e mjekësisë të Universitetit Harvardit, ku pikërisht kemi tentuar dhe po vazhdojmë akoma të zbatojmë të shfrytëzimin e nanogrimcave dhe biomaterialeve të mençura që i themi kështu që në mënyrë të targetuar të trajtojmë smundjet e ndryshme të kancerit, veçanërisht kancerin e prostatës dhe të pankreasit. Po, kjo është e rëndësishme se në një program tjetër që kemi bërë bashkë kemi shpjeguar se çfarë do të thotë dhe sa pranë mund të jetë kjo metodë që mund të jetë revolucionare. Desha ta përshkruajmë aktivitetin tuaj, që publiku ta kuptoj se sa pesh ka studimet tuaja që jeni dedikuar dhe sigurisht njohurit tuaja. Por më herët përmendet, dhe duat a lidh tani i këtë, përmendet pikërisht ato spekulimet ose përmendet ato faktet të cilët njerëzit disi kanë më shumë prirje t'i besojnë. Është një periudhë ku duket se zhvlerësohen faktet shkencore. Pse mendoni që ndodh kjo? Pse fjala juaj nuk peshon aq shumë se sa fjala e një spekulimi të paverifikuar që mund t'a gjejmë në rrjetet sociale? Besoj si janë shumë faktorë këtu, edhe mund të them domethënë që shoqëria jonë është ndër shoqëritë të paktën për sa shohim dhe lexojmë dhe ndjekim.
dhe unë me thënë drejten në është bërë pak si bashkëshmëri kjo pjesë e ndjekjus e lajmeve gjithan dhe ndjekjus dhe lajmet në vendet gjermanisht folëse dhe në vendet anglisht folëse me që e njohë dhe gjuhën mirë dhe shofë dhe me thënë që shëqëria jonë është realisht shëqëria që ka mësë shumë të i thasha theme dhe mos besim dhe ndroj tjere ze evra për saj takon në punës kërkimore shkencore, shkenstarë dhe shkencës në tërsi. Dhe kjo në masë madhe unë mendoj që vjen për shkak të nivelit të arsimimit të shoqërisë, për shkak të mos leximit të njerëzve, për shkak të mos ndjekjes së trendeve, zhvillimeve në teknologji, të cilat neve i shfrytëzojmë çdo ditë realisht, po megjithatë nuk jemi të aq të vetëdijshëm kush janë ngadalë që neve po përdorim në smartphone, domethënë sot që ka kapacitet ndoshta edhe më të mëdha se një laptop dhe nuk ulem edhe të mendoj mirë ngadalë. Kjo nuk është diçka fiktive, nuk është diçka imagjinare, është diçka reale. Po për të ndërtuar sot një mikroçip që realisht është në përmasat mikrometrike dhe nanometrike, duhet punë kërkimore shkencëtore, të duhen shkencëtarë, të duhen njerëz profesionistë. Pra dhe më thonë, janë gjëra reale që eksistojnë. Shoqëria jonë për fat keq nuk i percepton ashtu si duhet gjërat të cilat i shfrytëson dhe të cilat dhe më thonë e rrethojnë në përditshmërinë tonë të cilën neve jetojmë. Ka dy dimensione këtu do të kisha thënë profesor, e para është ata që bien prej këtyre informacioneve dhe e dyta vendimarësit të cilët pastaj bien prej e presionit publik që krijohet për çështje të cilat realisht nuk kanë bazë shkencore. Ja këtu dua të ndalem një herë, kush ju ka bërë më shumë përshtypje nga gjitha ato informacione që i keni parë, lexuar në këtë periudhë që duket që janë të vërteta fare? Janë disa realisht, edhe është e vërtet, dhe më thonë... Pa që demistifikojmë pak, edhe pak nga aspekti juaj shkencor, ti demistifikojmë pak, cilat ju kanë bërë më shumë për shtypje? Vetëm, ajo që thotë juve është plotësisht e vërtet, dhe më thonë, ne jemi shoqëri, dhe më thonë që gjithë një pjesën më të madhe të njohurive të diturisë, që e kemi me të ndëgjuar, nuk e kemi me të lexuar. Dhe normalisht tani qarqe të ndryshme na servojnë neve orientime, drejtime, kahje të ndryshme, pikpamjet e veta, zhonjërit, dhe neve jemi prej pikrisht e këtyre pikpamjet ndryshme me që nuk po lexojmë dhe nuk po studiojmë veçtash. Gjërat që mësë shumë të të më thonë bjen në sy, janë thashë theme që kanë të bënë me pjesën e përhapjes e virusit, me ato që virusi është krijuar për qëllime të caktuara nga qarqe të caktuara, pastaj gjëra që janë dy gjëra që janë më të freskëta, domethënë që më kanë bërë jashtëzakonisht përshtypje dhe që nuk ka bazë, domethënë për hapur një panik të tillë, një stres, një trembje të tillë të shoqërisë, është pjesa për shembull që ishte me satelitët tani që lëvizin mbi hapësirën tonë, ose pjesa me rrjetin 5G. Atëre, hajde, ja këtë që e tha të parat, ju nuk besoni që virusi është hapur me qëllim, apo jo? Shif, ka tendencat e tila që tentojnë ta drejtojnë edhe në këtë kahje, dhe më thonë, punën e përhapjes e virusit. Me gjitha të mendimi im personal është që virusi është përhapur, dhe më thonë, nga tregtimi me kafsh, pikrisht në ato zonën në të cilat flitet. Sepse? Përja ta të një diçka të tjilë. Dhe më thonë, ka studime shumë të hershme shkencore. Unë një studime kam ndorë, dhe më thonë, është i vitit 2007. Ku të regonë se si përhapet virusi korona, pra që është i njohur që e mbarë të në lakurici i natës, dhe punimi shkencor trajtojnë përhapjen e virusit korona nga lakurici i natës të kafshë tjera. Tani, me rritjen e milionerve të themi kështu edhe pasanikve në Kinë, dhe ne dim dhe më thonë që në përgjësi në shoqërinë kineze shumë ma liberal në përzgjedi në ushqimit e veçanërisht në te kafshët e gotike. Pasanikët tani në vitet e fundit kërkojnë sa më shumë të shfrytëzojnë ushqime prej kafshë e egzotike. Sepse kafshët e tilla në Kinë nuk shfrytëzojnë vetëm për ushqim të përditshëm. Ata shfrytëzojnë edhe për trajtime mjekësore. Për trajtime nga më të smundjeve nga më të ndryshme, sepse mjekësia tradicionale në Kinë është akoma shumë e përhapur.
Tani, tregtimi me kafshë të tilla egzotike, me kafshë të tilla të egra, të cilët kanë qenë në kontakt edhe me laboricën e NATO-s, ka shumë gjasa që tani virusi është përhapur nga kafshët tek njerëzit. Ne kemi parë edhe në televizor, kemi ndjekur domethënë në restoranet kineze, ku shfrytëzohen, ku servohen ushqime domethënë që nuk janë as të pjekur as të zjera, po thjesht për shembull ta zonë të marinuar. Dhe kjo pastaj e krijon atë lehtësinë e transformimit. Por këtu nuk është që ju i besoni Adimitit se në fakt ka ose kjo është bërë me qëllime të caktuara, që virusi është në laboratore apo që fuqitë të caktuara e bëjnë këtë për përfitime specifike. Tani, unë atë nuk mund të përjashtoj në këto momenta, sepse asë dhe qarqit të ndryshme politike, vendimarrëse në të gjithë botë, nuk e përjashtojnë këtë 100%. Po, pjesë, thash, mendimi im personal është, dhe më thënë, pjesë më të madhe, besoj që kjo vjen pikrisht nga artja nga kafshët të kënjërës. Përmendë satelitet, ata që kishin mundësi të shohin i pan, sigurisht që kishte shumë spekulime, po ju jeni profesori fizikës, merreni me nanoteknologji. Si mund ta shpjegojmë këtë? Edhe këtu s'ka ndonjë si të them, një prapavi të dyshimit. Jo, këtu, domethënë për fat mirë tonin, nuk ka asnjë prapavi kjo puna e satelitëve, sepse satelitët ekzistojnë me dekada në hapësirë. Dhe zhvillimi shkencor teknologjik ka bërë thjesht sot prodhimi satelitëve thjesht të jetë në platformë prodhim seri. Normalisht duhet pasur kujdes, domethënë që satelitët që çohen në gjithësi të rregullohen ato trajektorë të rrotullimit të tyre, të kufizohet edhe numri, edhe të kemi një kontroll të asaj se çka çojmë në gjithësi, sepse në fund të fundit si me thonë mbeturina që shkaktojmë neve në gjithësi, nesër do duhet të merrem edhe me këtë pjesë, po prandaj duhet çdo njëri të mbajë përgjegjësi për ato që dërgon në hapësirë të nesër në mënyrë të rregullt, të kontrolluar, ta pastrojë si me thonë ambientin atje nga mbeturina. Po puna e satelitëve është diçka domethënë normale në kohën e sotit, në zhvillimin teknologjik, në proceset e automatizimit që neve sot po shfrytëzojmë, është diçka normale. Dhe tani, në përgjithësi kemi tre trajektore ku rrotullohen satelitët. Satelitët janë në trajektore shumë të afërta, diku 500-550 km nga sipërfaqja e tokës, tani këto satelitë që i çon Elon Musku në hapësirë. Pastaj pjesa më e madhe e satelitëve janë të vendosura në distancën ndërmjet 800 dhe 2000 km nga sipërfaqja e tokës. Dhe janë satelite geostrategjik që e themi që janë në distancë afërsisht 36.000 km nga sipërfaqja e tokës. Ata satelita që janë 36.000 km nga sipërfaqja e tokës, lartë, ata rrotullohen në të njëjtin pozicion mbi tokë. Çka do të thotë? Nëse një satelit i tillë qëndron mbi tokë gjithkohon për 15-20-30 vite të ardhme do rrotullohet mbi tokë. Dhe janë trajektorë shihet apo kjo është ideja. Stacionare janë ata. Po ata nuk duken se janë distanca shumë të larta. Po megjithatë ata satelit, domethënë janë vendosur në pozicione fikse. Tani, problemi me satelitët që janë shumë afër tokës, për shembull që janë si satelitët që i dërgon Elon Musk ose për shembull që marrim neve ISS-n, International Space Station, stacionin ndërkombëtar, ku qëndrojnë rregullisht deri në 6 astronautë qëndrojnë aty mbrenda rregullisht. Ai është vetëm në një distancë 400 deri 500 km nga sipërfaqja e tokës. Dhe ato njerëz çdo 90 minuta rrotullohen, bëjnë një rrotullim rreth tokës. Sepse kjo është shpejtësia që duhet ata të kenë në mënyrë që të ngelin në të njëjtën trajektorë. Po për shkak të shpejtësisë madhe që kanë ata, në të njëjtën kohë ata e kanë edhe gravitacionin aty në atë stacion zero. Prandaj kur i shohim ata, domethënë lëvizin në ajër dhe për shkak të lëvizjes së shpejtë. Po ju thatë satelitët që i pam neve këto ditë janë satelitët që i çon Elon Musku, këta janë rrugës për të shkuar në trajektorën 550 km. Pra neve që i pam kaq të ndritshëm janë sepse janë diku 200-250 km nga sipërfaqja. Kur të arrin trajektorën e vet, prej 550 km, atëherë ata do i shohim neve shumë më pak dritë do bëjnë, sepse distanca është më e lartë. Më e lartë, po kemi edhe një diçka të tillë. Ata nuk kanë motor normal që lëvizin në trajektoren atje. Ata në mënyrë graduale janë nëpërmjet dyzave, u themi domethënë jet propulsion, u themi do si më thon motorëve me djegje gazi.
dhe ata si me shtytje nga dalë nga dalë, por lëvizin në trajtorën e vetë, dhe ju duhet disa muaj. Dhe më thonë, bashkësisht prej shpejtësisht që kanë, ju duhet prej 1 deri 4 muaj për të ardhën në trajtorën prej 550 km. Po, profesor, kur ju dëgjon juve se si i shpjegoni, sigurisht që këto të dhëna mund të gjenden edhe në rrjetet sociale, në internet, kudo tjetër, por prap e kemi atë momentin që në qoftë se përhapet një spekulim, më shpejt njerëzit ngjiten ndaj atij spekulimi sesa ndaj fakteve që ju i artikuloni, siç ishte ajo e 5G-s apo pjesa tjetër. Si e shpjegoni këtë moment? Nazim, shqip, ndoshta njerëzit nuk kam pasur mundësi edhe shumë edhe të në ndërgjë. Mm-hmm. Dhe më thonë, sepse unë me knaqin shumë të madhe i sjarëj këto gjëra, sepse pjesa e madhe këtyre është fizikë. Është forca gravitacionale që i mbaur, është masa e satelitëve. Pikërisht, prandaj dhe juftova në këtë program. Për shembull, ta zonë me Elon Musk, sot ka raketën e vetë, Falcon 9. Me Falcon 9 ai mund mbaje pesha deri 12 tonë, një satelit i ka 200 kg dhe logaritë me një herë i ka futur 60 satelit dhe i qonë për një herë është në hapsirë. Bile se Elon Musk në këtë drejtim është edhe para NASA-s, sepse raketat e Elon Musk-ut kthehen prap në zbresin në mënyrë të kontrolluar në sipërfaqen e tokës, dhe i shfrytëzon ai për së dyti, për së treti, e kështu me radhë. Pra shkenca, teknologjia ka avancuar jashtëzakonisht shumë, dhe pjesë e madhe e kësaj, veçanërisht puna e masës e gravitacionit, ligjin universal të gravitacionit, Newtoni e ka thonë që në shekullin e 16, do më thonë ku shpjegon forcën gravitacionale të tërheqjes së reciprokëve të trupave. Dhe, profesor, dua një shpjegim edhe për atë që e përmendët 5G-në dhe pastaj do të përmbyllim këtë bisedë, po gjithsesi me që jeni profesori fizikës dhe e përmendët pak më herët. 5G-ja, sepse unë shpesh bëri, do më thonë, si në formë lojës me studentën në fillim, do më thonë, gjithçka që në rrëthonë neve në fillim njëherë është ka të bëjmë fizikë. Dhe puna e 5G-s janë valë elektromagnetike. Valë elektromagnetike, do më thonë, dhe spektri valëve elektromagnetike shkon nga radiovalet që kanë gjatësi valore ose frekuenca shumë të ulta, deri tek rrezatimi X që shfrytëzojmë neve në mjekësi, ose rrezatimi gamma elektromagnetik që vjen edhe nga drita e diellit, po hapësira jonë atmosfera e tokës, do më thonë, i blokon këto rrezatime gamma të dëmshme. Pra, ky është spektri elektromagnetik dhe brenda këtij spektri elektromagnetik dikun të gjendet edhe spektri i dukshëm drita që shohim neve, dhe diku në atë interval do më thonë gjendet edhe rrjeti 5G. Neve kemi rrjeti 1G, 2G, 3G, 4G, e kemi pasur deri tani, jo që se kemi pasur. Rrjeti 5G tani do ka një shirit më të madhë, pra një trajektore, ti themi një autostrat më të gjërë, në anë të cilës neve mund të bajmë ma shumë material. Dhe materiali jonë që bajmë janë të dhënat. Pra neve tani nuk mund të për shembull ta zonë në New York të ndërtojsh një autostrad me dy korsi, sepse do në kesh gjithë ditën komunikacion. Pra ndaj në New York, kur kam qenë New York, kam parë, dhe më thonë që atje me 4, me 5 dhe me 6 korsi në një drejtim. Për shkak të numrit të madh të njerëzve. Numri madh i njerëzve në autostrad, në autostratën virtuale janë të dhënat. Ne duam për shembull sot të kemi të dhëna me proceset të automatizim, për shembull ne duam vetur Tesla automatike që voziten pa pilot, ne duam të kontrollojmë të gjithë elektroshtëpiakët, ne duam domethënë sot të shkarkojmë prej Netflixit një film për një minutë, e gjitha këto dhëna nuk bëhen me rrjetin aktual, sepse shtohet në mënyrë të madhe shkëmbimi, dërgimi i të dhënave nga një vend në vendin tjetër. Dhe këto nuk mund ta bësh më me rrjetet ekzistuese. Rrjeti 5G ka një diçka tjetër. Pra, rrjeti 5G, me që janë frekuencat pak më të larta, dhe përtushmëria e tyre është më e vogël në sipërfaqen e organizmit njeriu, pra edhe në ambient të përhapet në distanca më të vogla, pra duhet të vesh më shpesh antena. Por këto antena që vijnë më shpesh janë me përmasa më të vogla dhe kanë fuqi rrezatuese më të vogël. Sigurisht shpjegimet janë shumë teknike, profesor, dhe me të drejtë, por për të dhënë një përkufizim, nuk është se mund të dëmtojnë njeriu apo zogjt në format që i kemi parë në rrjetet sociale, se kjo është ajo që ndoshta duan ta dëgjojnë njerëzit direkt.
jesa me zogjët për mendimin tema dhe ka shumë mendime edhe të shkenstarve të tjerë të cilët edhe i kam ndjekur dhe i lezoj vazhdimisht, dhe më thonë është ma shumë në sferën e manipulimeve dhe keshpërdorimeve që bohen. Këta shpejës dhe kanë bërë studime të mirëfilte në këtë drejtim dhe kanë parë dhe më thonë që në atë zonë ku kanë, në ato parë që ku kanë ngordur ta shpejësët, nuk ka pasur asë një antenë 5G dhe nuk ka pasur asë një eksperiment në atë drejtim. Pra nuk ka të bëj kjo me të vërtet me ato, sepse frekuencët të cilat të shfrytëzohen edhe po të ndërtoheshin, sepse duhet me ditur një diçka. 5G-ja akoma nuk është e përhapur në Maqedoni. Pra duhet fitohet tenderi, të hapet tenderi, të fitohet tenderi, pa të fillojnë pastaj të vendosin antenat 5G, andej këndej, veçanërisht në zonat rurale, si qenë fshatrat e komunës të Tovës, Fosë, të Pologut. Nuk ka ardhur akoma e teknologji tek neve në mënyrë që neve të dhe më thonë, bëjmë, të themi kështu, keqpërdorimet të informacioneve dhe ndodhive që ndodhin këtu. Pra, kret në fund këtu, profesor, me këtë që po e shpjegoni, duat ju që pyes kret në fund, a mendoni se, ose si e shpjegoni faktin, që vendimarësit, jo vetëm për këtë çështje, por për të gjitha çështjet, që shpesh dalin në rrjetet sociale apo në opinion, si thashë e theme, në fakt që dihet shkencërisht që janë të pavërteta, për sëri bien pre e këtyre presioneve mbi baza të spekulimeve dhe nuk arin, që kjo është më e rëndësishmja, nuk arin të a shpjegoj njerëzve se vendimet e tyre do duhet të kenë bazë shkencore ose do duhet të bazohen mbi fakte të verifikuara. Si shpjegoni këtë sjellje të vendimarësve? Shifni, tu vendimarësit ndikohen edhe nga një pjesë të themi kështu të profesionistëve ose intelektualëve të cilët bien vetë prej e thashë themeve të ndryshme. Një, e dyta, këta vendimarësit shpesh në gjitha vendet e botës, shifni tani edhe në shëbate Trumpi, edhe në Gjermani, për shembull, del Robert Koch Instituti dhe jep dhona dhe flet, do më thonë del Akademia e Shkencave Leopoldina dhe flet. Trumpi ka krijuar grupin e vetë të shkencëtarëve të cilët e këshillojnë. Një Trump dhe më thonë që në përgjithësi nuk ndëgjon shumë mendimet e tjerve, me gjitha to është ullur dhe po ndëgjon mendimin e shkenstarve. Vendimarësit tonë duhet ata mendimet, pikpamjet dhe shpjegimet dhe qëndrimet t'i bazojnë pikrisht të grupi ekspertve. Pra ndaj ata duhet kryojnë grup të ekspertës. Neve s'na pyet njëri, neve nuk vjen të konsultohet njëri për një diçka të thot nga dalë e prit. Si mund të bëjmë, si mund t'ju shpjegojmë njerëzve më smirti këtë punën e 5G-s, këtë punën e satelitve, këtë punën e virusit korona, si të ndihmoni neve në mbarvajtjen e mësimit online, ose njëra ose tjetra, ku ta di unë se çfarë. Janë shumë gjëra të lidhura të cilët për fat keq neve kanë humbur vlerat e profesionistëve, njerëzve të mirëfillt. Me qëllim është investuar me vite, me dekada këtu të zhvatën, që të rafshohën të gjithë vlerat e njerëzve, dhe më falë që unë gjëherë bëj një krasim të tilë, për një person që kam baru në Sarazagor dhe një që kam baru në Harvard, të kneve i vim në një nivel dhe dhe më thonë, bilës shpesh ati të Sarazagore si japin shumë ma shumë hapsirë për të vepru se sa kuadrove që na vin nga universitetet prestigjioze anë mba mbotës. Po a do ndryshoj kjo, profesor, a do ndryshoj kjo se kjo është e rëndësishme, se tani po dalin kjo situatë, po nxjerrë në sipërfaqe, në mënyrë më direkte se çdo herë tjetër, pikërisht këtë moment që shkenca, dija, në fakt është shumë e rëndësishme, a do të mësohemi me këtë situatë, si mendoni, do ndryshoj kjo? Neve duhet pa tjetër të ndryshoj. Sa të zgjasi kjo të ashtim varet nga ajo se sa të gjithë neve po kontribuim dhe sa vendimarësit tani reflektojnë. Se nëse vendimarësit do vazhdojnë akoma të shkojnë në formën dhe më thonë që tentojnë të manipulojnë ose të dezinformojnë shoqërinë në mënyrë që ndoshta mendojnë ata që mës lehti mund të kontrollojnë shoqërinë, mund vazhdojnë edhe në këtë formë. Po neve pa tjetër të ndryshojmë, që është ligji natyrës, o do ndryshojsh, o do zhdukësh, o do adaptohesh, o do zhdukësh. Nuk ka aty çka tjetër, në fazë në dërmjetme, nuk shopim aty. Profesor, unë ju falenderoj për këtë lidhje, kësa radhe nga distanca me Skype për shkak të situatës, me gjitha të e vlefshme kjo bisedë, sepse po tentojmë të sqarojmë se çfar në të vërtet duhet bërë dhe jo, dhe sigurisht që ju jeni një nga ata që do t'i zbadoni masat, apo jo, për të cilat bëhen thirje, të cilat masa në fakt në mbrojnë të gjithve.
Po ne patjetër masat i zbatojmë nazim, jo vetëm masat i zbatojmë, por mundohemi të japim edhe kontributin ton në këtë drejtim. Neve kemi filluar prej shumë javësh, domethënë me mësimin online në universitet, edhe fëmijët në mënyrë të vazhdueshme ndjekin mësimin online me mësuesit e tyre, edhe pse pak në forma të kufizuara. Sigurisht po. Për shkak të ndoshta edhe të gjendjes së arsimtarëve në këtë formë të re të mësuarit. Por nuk rrim duar kryq, domethënë un mora iniciativën dhe neve me një grup studentësh dhe kolegësh kemi përkthyer mbi 80 eksperimente simuluese në shkencat e natyrës për nxënësit e shkollave fillore dhe të mesme, të cilët domethënë në stilin e do it yourself bën vetë, nxënësit mund të bëjnë eksperimente dhe të njëjtit mund të sqarojnë, mund të shpjegojnë, mund të shkruajnë dhe kështu kanë një element shtejes për të përvetësuar lëndët e shkencave të natyrës. Sigurisht për këto dhe për shumë çështje të tjera ne shpresojmë se shpejtit ju kemi dhe në studio dhe ndoshta do t'i sqarojmë edhe më mirë. Ju faleminderit Bashkim Ziberi për këtë lidhje. Faleminderit. Ishte pra profesori Bashkim Ziberi nga Universiteti i Tovës, por siç tham me një eksperiencë shkencore të jashtëzakonshme në Gjermani dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këtu do të bëjmë një shkëputje dhe pas pak do të lidhemi me Vala Adilin. Edhe ajo një shkencëtare, por psikologe, psikoterapiste, e cila do të na shpjegojë në fakt se emocionalisht për brenda çfarë impakti ka gjithë kjo situatë, por pas pak. Dhe krejt në fund në këtë pjesë të programit, si duhet reaguar në kushtet jashtëzakonshme? Shfaqet një lloj lodhje të njerëzit, pastaj edhe mosbesim ndaj situatës. Psikologja Vala Adili do të shpjegoj ciklet e pranimit të kësaj situate të kryuar që është e re me pandemin, e re për përditshmërinë tonë, por çfarë shkakton kjo tek njeriu? Besoj që kemi në lidhje psikoterapistën Vala Adili. Përshëndetje Vala. Përshëndetje na. Atëre, ju fillimisht do të flasim për atë që e thash më herët, por lidhemi nga Kërçova, fillimisht të shpjegojmë si është situata atje. Do të thonë, në Kërçovë, më merr mendja si në çdo qytet tjetër, respektohen rregullat e, do të thonë, kufizimit të lëvizjes. Deri në momentin që nuk u mbyllën shkolla, do të thonë deri në 10 mars, ishte disi jo shumë e besueshme, disi jo shumë serioze. Për momentin që fëmijët u ndalën, domethënë në shtëpi, u kuptua seriozitetin i situatës. Kështu që Kërçova mendoj unë që ka treguar një lloj gatishmërie për bashkëpunim që gjitha këtë kaloi sa më shpejt. Edhe pse fillimisht të gjithë menduam se Kërçova mund të jetë një nga qytetet i cili do të preket ndër të parët, duke pas parasysh që qyteti jon ka shumë njerëz që jetojnë jashtë shtetit. Mirëmaja, çuditërisht, domethënë jemi ndër të fundit. Sigurisht që kjo është pozitive, por nuk do me thënë, si që kemi parë, që qyteti nuk mund jetë në rezik, apo edhe njerëzit. Vala, duat të të pyes pikërish këtu, ju jeni psikoterapiste, jeni profesoresh në gjimnas, psikologe, po shfaqet një lloj lodhje e të njerëzit ndaj masave, është kjo normale? Që është e vërteta, do të thënë është edhe e pritshme. Lodhje po, do të thënë kjo ka një kohë që zgjat edhe, por unë mendoj që jemi brenda atyre fazave normale të pranimit të situatës. Do të thënë nga aspekti psikologjik të mund ta shohim lirisht si një traumë e cila po ndodh, një traumë kolektive, do të thënë diçka që është në psikoterapinë neve i thëmë i fusha. Do të thënë është në fushën ku neve jetojmë, veprojmë, edhe fusha kërkon të respektohet. Kështu që lodhja është diçka e pritshme në këtë fazë, besoj, por jo të gjithë njerëzit janë në të njëjtën fazë, domethënë në përballje me këtë situatë. Ka akoma njerëz që janë në mohim, ka njerëz që e kanë pranuar, domethënë mund të jenë diku nga pjesa e fundit e procesit, domethënë që e kanë pranuar, kanë kaluar të gjitha fazat e hidhërimit, e bërjes pazareve, nëse unë rri urt, atë nuk gësmurem. Kështu me rastin që ka, domethënë çdo lloj traume apo çdo lloj situate ku neve duhet të përballemi me një riorganizim ose me një humbje. Në këtë rast ne kemi humbur, domethënë lirinë e lëvizjes tonë ta organizojmë ne si duam. Kështu që
skeptikët e shëndetit mendor, ndonjëherë u duket e pakuptueshme, domethënë se si njerëzit reagojnë në këtë mënyrë. Mirama, shëndeti mendor është diçka shumë serioze dhe ne jemi qenie sociale, ne kemi nevojë për kontakte. Sigurisht, janë ato fazat në psikologji kur njerëzit kalojnë në një humbje edhe ju thatë, ne fillimisht e kemi humbur lirin për lëvizje, jemi të mbyllur, të ngujuar në shtëpi, po i kanë pranuar gjithë ato fazat, si shoqëri, pra tani flas, në çfar faze jemi? Jemi te faza e pranimit, që kemi pranu situatën, apo ende ka mohus? Tregoj drejtën, domethënë, sepse edhe vetë fazat nuk janë as strikte, edhe gjithmonë ka tendencë të për një lloj regresioni. Mirama, në dukje, duket sikur bëm paqen edhe me këtë, domethënë, sikur u mësuam. Mirama, kur shef, domethënë, ndonjë një lloj, si shutoni ju ande i teori konspiracioni, duket sikur njerëzit akoma janë në një lloj mohimi, sikur janë në një lloj defokusimi të asaj çfarë po ndodh. Por edhe kjo është pjesë e pranueshme e traumës, sepse vetë ruri jonë, domethënë, disa zona i fit edhe nuk është aqe madhe gatishmëria e çdo njeriu, domethënë të shohë drejt për drejt në atë çfarë ndodh. Kështu që një lloj defokusimi, një lloj defleksioni i themin në psikoterapi është i pritshëm. Mirë po, në të mirë të njerëzve do ishte që ky defleksion të jetë sa më pozitiv ose produktiv, për shembull, nëse un refuzoj të merrem me këtë panik, me këtë traumë që po ndodh, edhe kohën time e kaloj duke lexuar ose duke punuar me fëmijë, duke vizatuar diçka ose duke bërë diçka e cila është e dobishme për mua, atëherë defleksioni është lirisht mund t'i themi pozitiv, sepse është pro funksionit tonë, ndërsa në qëse neve në vend të merremi me traumën mund të nisim edhe të mendojmë apo të shpikim ato ma frikra e tjera, atëherë ato ma më shumë e blokojmë veten, ato ma më shumë e rëndojmë situatën. Gjithë e misionit e diskutojmë në fakt këtë çështje e përmendet dhe ju prirjen, për të besuar disi më shumë disa të pavërtetave, informacioneve që si janë reale, spekulimeve, konspiracioneve. Tani nga aspekti psikologjik, pse ndodhë kjo? Në këtë rast, do më thënë temave të cilën e vepërballemi është, do më thënë tema e rreziku jetës. Edhe, si që thashë, do më thënë, është një temë e cila na prek në eksistencën tonë, në mekanizmat tonë të mbijetesës, edhe nuk kemi gati, do më thënë, të shohim ose ta mendojmë smundjen tonë, ose zhdukjen tonë. Kështu që defokusimi ose, do më thënë, marrja, hyrja në fokus e sendeve të parëndësishme, them, ose sendeve të cilat janë të, është një diçka, një defokusim komplet tjetër, që të mos merrem me atë çfarë po ndodh. Tani, përvoja e jonë me këtë pandemi, do të thonë, nuk është e gjitha e njëjtë, nuk është e gjithë e njëjtë. Njerëzit janë në shtëpi, shohin diçka tjetër, personeli mjekësor shoh diçka tjetër. Kështu që, derisa fillojmë, për shembull, viktimat të marrin emër mbi emër, ti dikush që është i afër, ti jone dikush që është i që ne njohim dhe kemi vështirë, biles edhe të bindemi se kjo gjë ndodh. Do të thonë se mund ta kenë vështirë të binden. Do të thonë ju thoni nga që bëhet fjalë për një virus, diçka që nuk është e prekshme, e dukshme, por vetëm e dëgjojmë këtë, është prandaj më e lehtë për t'i besuar fakteve të pavërteta? Faktet e pavërteta në fakt hynë në skenë, sepse neve nuk jemi gati të merrem me faktet e vërteta. Sepse faktet e vërteta na prekin drejt për drejt në ekzistencën tonë, në frikën tonë, ndaj vdekjes. Kështu që çdo gjë tjetër është më e pranueshme se sa shikimi drejt për drejt në humbjen e jetës. Ka dhe një moment tjetër këtu, për shembull, dalin mjek, dalin shkencëtar në opinion, sigurisht përcillen nga mediat, dhe deklaratat e tyre merren me një fije dyshimi, gjithmonë lidhen me diçka të tretë mbrapa. Ndërkohë kur del diçka që është edhe gati fantastike, qoftë edhe nga aspekti shkencor, por qoftë edhe kështu kur i bën një analizë të thjeshtë apo këtyre fakteve, pra prirja për të ngjitur ndaj këtyre momenteve është disi më e shpejtë. Ka të bëj kjo edhe me shkencën, ose me nivelin e arsimit, apo thjesht është ajo frika për të cilin e shpjeguat? Ka të bëj edhe me atë që
si them, shpjegimet e thjeshta janë më të lehta, janë më të kollajshme për trupin. Do të thonë është më e thjeshtë mendosh që dikush dikun bën diçka të tillë sesa e vërteta. Nga ana tjetër, Vala, si duhet të reagojnë njerëzit tani kështu pak më profesionalisht kur ju shfaqen ankthet, kur ju shfaqen krizat, kur ju shfaqen frikrat në fund të fundit? Duhet i shprehim hapur ato? Po, do të thonë që ne ta përballim do të thonë këtë pandemi në nivel fiziologjik, do të thonë një mbështetje psikologjike është shumë e nevojshme, jo vetëm në këtë rast, do të thonë gjithmonë rezultatet e shëndetit fizik, do të thonë janë të lidhura ngushtë me shëndetin mendor, kështu që po, do të thonë që ta forcojmë edhe shëndetin mendor është shumë e rëndësishme që ne vetë flasim pa të çfarë na ndodh. Unë e shoh që dhoma e psikologëve ka hapur, do të thonë linja telefonike, ofrojnë sesione falas. Punohet shumë në mbështetjen psikologjike, nuk e di njerëzit sa e kërkojnë të njëjtën sepse ne me sa duket na me gjithmend shëndeti mendor është tabuja e fundit, e cila akoma është e pafyer, por domethënë ofert mundësia është dhënë që njerëzit të paraqiten. Unë e di që domethënë për shkolla psikologët punojnë, kanë hapur domethënë faqe të ndryshme ku ofrohet nxënësve të flasin, të bëjnë ushtrime të ndryshme, të shkruajnë si kalojnë kohën, çfarë ndihmon, çfarë kanë ndryshuar, çfarë kanë patur vetja. Ku i ka sjell kjo situatë? Punohet në të drejtim në mënyrë them oficiale. E tani feedback nuk ka shumë. Siç mendohet edhe se pasojat më të mëdha ndoshta të gjitha kësaj do jenë në ekonomi dhe do shohim më tutje. Si me çdo traumë tjetër, domethënë pasojat psikologjike të kësaj situate mund edhe të shihen më vonë. Neve do fillojmë të merremi realisht me situatën tonë, me ndjenjat tona kur do ndihemi të sigurt. Hë për hë, ndoshta edhe jo të gjithë kemi mundësi ta shohim në çfarë po kalojmë. Dhe kur shohim tek e ardhmja, zakonisht kur shtypen ndjenjat, kur ka një represion ndaj emocioneve që shfaqen për situatën, sigurisht që kjo mund të ndodh edhe si një reflektim për të mbrojtur apo nga gjithçka çfarë ndodh. Çfarë mendoni që do shpërthej në të ardhmen kur do kaloj kjo situatë? Ajo çfarë desha të them, do thënë në të linjë që fillova, është e drejtë individuale se kujt prej nesh ta kaloj këtë situatë në mënyrën që është më e sigurt për të, do thënë që ai ndihet më i sigurt. Në kuptimin që në qoftë se dikush është më i trembur do ta flasë atë, në qoftë se dikush është pak më i relaksuar nuk ka pse të ndihet keq për faktin që nuk e ka përjetuar aq traumatike sa të tjerët. Njëra edhe tjetra, për shembull, ajo çfarë shoh unë, çfarë ndjek, është vënë re një presion i ri, sikur këtë kohë që kemi kaq të lirë dhe kaq të bukur, sikur nuk e kalojmë në mënyrë, nuk kemi të bëjë diçka të mirë për veten, ka kaq shumë webinare, ka kaq shumë kurse, ka kaq shumë filma e dramat që shfaqen, edhe nis një faj i ri, sikur nga gjitha kjo që ofrohet, nuk jam të bëjë asgjë dhe po më shkon edhe kjo qetësi apo kjo hapësi i kot. Unë nuk jam për kësaj dhe të vuja pak për krahje ato që na ndjekin edhe që mund ta kemi ndjekë këtë lloj faji, se kjo nuk është ndonjë kohë ku neve do të nxjerrim kush e di çfarë, maksimumin për vetes. Kjo është kohë që neve do të thjesht ta kalojmë. Kështu që edhe po mos nxorrëm mësimet më dha nga kjo, nuk do ishte ndonjë sen tragjike, edhe po nuk mësojmë ato gjëra që edhe po lexuam pesë libra prap nuk është tragjike. Kështu që gjithçka që duhet të bëjmë është në funksion tonin të mbjetojmë pa pasoja të mëdhaja traumatike. Dhe pikërisht këtu, ju vetë nuk është që keni dalë gjatë kësaj kohë, apo jeni izoluar sa kohë? Unë jam, do të thënë që kur unë mbyll shkolla në 10 mars, neve gjithë procedurat, do thënë këshilla kemi bërë online, arsimtarët kam punuar online. Një herë të fundit, do thënë që kam dalë në një vend të izoluar, do thënë, Krishova është një vend i vogël, kështu që, do të thënë, dikun për ditë verë edhe që atë ditë nuk kam dalë. Pak e çuditshme për temperamentin tim, po... Pikërisht, këtu doja të dilja. Ata që të njojnë e din që je tip shumë energjik, lëviz, ke aktivitete shkollore, ja shkollore, apo merresh me psikoterapi, do me thënë njeri u përshtatesh ka në situata të jashtëzakonshme? Them që po. Biles nas me këtë background që më bërë, ndoshta pikërisht njerëzit si unë kanë pas më shumë nevojë për këtë.
në kuptimin për këtë ndalje, për këtë të ndejt me, më thënë, në një vend. Po, më thënë, dileshka, Alex Farshokon që ndoshta më kollaj e kanë të rrinë me veten njerëz të cilët nuk e kanë vështirë ose nuk e kanë të huaj të shohin ka temat e veta, ka problemet e tyre. Njerëz që nuk e kanë të huaj veten. Në fillim, domethënë kur unë në fillimisht refuzova të merrem me të shpëtojmë njerëzit nga ankthi, nga stresi, nga unë thash që me që çdo gjë ka ndodhur ne do të tregojm pak respekt për këtë situatë. Nëse situata kërkon që ne të përballemi me një lloj ankthi, duhet ta kalojmë atë. Sepse nuk ka kuptim ta shpëtojmë njeriu nga jeta e vet, nga shtëpia e vet. Kështu që dhe krejt në fund, jo vetëm për tipin tënd, për tipin tim, ndoshta që jemi pak më energjik, por në përgjithësi po vihet re një mosdurim në disa shtete, po shohim edhe protesta. Nga ana tjetër vazhdojnë thirrjet për kujdes, mund të ketë edhe masa të tjera më të rrepta, duhet të vëmë maska vazhdimisht, doreza dhe kështu me radhë. A do të shpërthejmë? Do me thënë, do të ketë një formë proteste, apo me gjitha të njërë që do t'i binden këtyre masave, si dhe, që disi e kufizojnë gjitha të lirin tonë. Si me ndoni për fund, qëfar do ndodhë në vijim? Unë them që, do me thënë, sensi jonë për jetën, është shumë i thellë, që ne do zgjidhim jetën në radhë parë, edhe jo së mundjen. Por me ndoni, si shtash edhe në fillim që, pasoja, dhe më thënë, e traumës do vinë shumë, do vinë pak më vonë, kur e gjitha kjo të ketë rëndë. Kështu që më pyetë që parë dhe nuk të përgjigja, çfarë presim, me çfarë mendojnë psikologët që mund të përballen pas thimit në jetën. Kështu që mendojmë që pasojat ekonomike, dhe më thënë, do ndryshojnë, do japin efekte, do detyrojnë njerëzit, dhe më thënë, të përballen me humbje të ndryshme, relacionet midis njerëzve mund të jenë lëkundur, gjithashtu si terapiste e çifteve, domethënë, shoh që ka ndryshime domethënë në raportet që kanë partnerët në mes, kjo e ndetura bashkë domethënë mund të ketë çuar shumicën e lidhje në një vend të ri, të cilët nuk kanë qenë gati ta shohin, kështu që mendohet një lloj depresioni mos mund të them mund të vi pak më vonë. Por është diçka që ne duhet ta presim, edhe diçka të cilës neve kur do vi momenti ta përballojmë dhe jemi gati. Kur flitet për këtë çështje, kam përshtypjen që përgatitja është më e mirë dhe në këtë rast përballja është më e mirë me situatat që do të vinë. Vala Adili, psikoterapiste dhe profesoresh, të faleminderit shumë për këtë lidhje. Besoj që dham një lloj pamje e të situatës par nga brenda, nga psikologjia, jo thjesht vetëm nga masat, apo jo? Po, faleminderit juve për hapësirën edhe për durimin, që nuk hoqet do. Faleminderit, ishte pra Vala Adili, psikoterapiste, sigurisht që më herët gjatë programit kishim Bashkim Ziberin, profesor universitar dhe Genti Kryen nga Këshillin Ndërfetar i Shqipërisë. Këtu do të përmbyllim programin ton, pak më specifik sot, kushtuar situatës, por gjithsesi par nga një këndvështrim tjetër. Pas pak do të jenë lajmet, ndërkohë bashkë deri në takimin tjetër. Mirupafshim.